Ara, ajo gruja jem një me pas kalon midis udhës këtë farë kolicën. Kë, qysh po nxehet edhe ajo. Po që atë bëjë, mora, po e bëj, për mos me lënë lloqën. S'kam fjalë, o Fes. O vlo, kështu nuk shkon. S'di çka të tham. Nuk e di. Vallaj nuk e di. Bëni çka doni. Ec ma mirë, shko ka ke të shku, se unë e di punë të mija vetë. Tuj punu grot e krejt mahallës. N'dash me di po vjen inat. Që po punojnë atu? Po normal, se po m'vjen inati një ditë me bo bashkë i shoh tu bo feshi feshi në mes veti, edhe i nita të thonë, e vetë një libadje, gruja ah. Hamzës. Pikë, nuk ka bo që e nusë për fisi. I fula një ditë që të djallë, po qysh s'ja len kry bre? S'po është dakord, a? Po jo bre bi. Nuk e kena gjendjen keq për. Po pun po ka edhe s'po ka. Kur të këqyrsh me një onë, për shembull, Po. Qëto edhe nuk po më rrijet, bre. Të qysh me bo pak naj ndryshim, pak ma ndriçim, pak ma... Veç t'u ka duk ty se ata qështu të folin gjithë, se është nej sen. Na qështu hajgare bojmë. Qajo çika shumë po më pëlqen. Qajo kamarierka. Shumë e bukur, shumë vajzë e mirë. Qa po thu motër ti? Valla vlla, koka shumë e mirë për ty. S'po më pëlqen. Mos e ke qitë, grrepin e ku tjetër ti që po shkosh me rrotlla kështu. Po nashta edhe kom qitë, nashta edhe kom qitë, nuk më dihet mua, unë jam i asaj të papriturës.